Ekipi ynë i futbollit Burelli do të nisë të shtunën zyrtarisht garën në kampionatin e kategorisë së parë për sezonin 2022-2023. Matianët duhet ta nisin kampionatin që javën e kaluar, por ndeshja në transfer të ndaj Lushnjës u shty për shkak se stadiumi i Roza Haxhiu ende nuk është gati për të pritur ndeshjet zyrtare. Matianët presin nesër në shtëpi ekipin e tërbunit të Pukës, i cili këtë sezon drejtohet nga ish trajneri i Burellit, Alert Alçani. Por për skuadrën e drejtuar nga trajneri Renato Hoti, nuk ka asnjë dyshim që ky sezon do të nisë me 3 pikë të plota për t'i hapur rrugë ndeshjeve pasardhëse. Hoti u shpreh se është punuar fort dhe se të gjitha testet e bëra të skuadrës, si në ndeshjet përgatitore apo miqësore, ka treguar nivel dhe koordinim mes lojtarëve. Ndeshja nesër ndaj tërbunit të Pukës nuk është një ndeshje lehtë sepse tërbuni ka goxha ekip, por megjithatë ne duke parë ecurinë tonë gjatë shërbimit edhe ndeshjeve miqësore që kemi zhvilluar gjatë fazës përditore, ekipi është paraqitur mjaft dinjitos dhe ambicioz për të qenë një ekip pretendent për të ngjitur në elitë. Presojmë që ndeshjen e parë ta nisim me 3 pikë dhe të futemi në rrugën e duhur gjatë kampionatit, të kemi një ecuri sa më të mirë. Ndeshja mes Burrelit dhe Tërbunit do të luhet nesër në orën 15 në stadiumin Liri Ballabani të qytetit të Burrelit.